Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić në mbledhjen e SNS-s në Jagodinë theksoi se në zgjedhjet e 17 dhjetorit është në dorë të popullit që të zgjedh ata që do të dinë të ruajnë paqen, interesat jetike e kombëtare dhe Kosovën brenda Serbisë. Ai theksoi se do të bëjë mamografi deri në fund të marsit dhe i kërkoi falje qytetarëve që më herët nuk investuan më shumë në atë rajon, sepse siç tha ai, ishte i ngakuar me probleme të shumta dhe me faktin që shkon në Bruxelles çdo 7 ditë. Atje na torturojnë, na keq trajtojnë, nuk ka asgjë të mirë atje. E them sinqerisht, sepse në fund të fundit, gjithmonë temat në Bruxelles është se si do ta njohin Kosovën e pavarur, tha Vučić, duke shtuar se nuk pret kurrë ndonjë gjë të këndshme nga takimet me Perëndimin, dhe se çdo herë është një luftë e ashpër me ta. Duke prekur dhe temën e luftës në Ukrainë, presidenti serb u shpreh të mos shkatërrohet qëndrimi ndaj Kosovës, dhe në të njëjtën kohë të mos shkatërrohet miqësia brenda NATO-s, duke vendosur sanksione ndaj Rusisë. Unë u përfshiva në këtë fushat që të paktën të tregoj se kam ndjekur një politikë të mirë për vendin, jo për partinë time. Shumë bënin shaka se Vučić do të vendos sankcione ndaj Rusis pas zgjedhjeve të 3 prillit. 4 prilli erdhi dhe shkoi, kaloi një vit i tërë dhe Vučić nuk vendosi sankcione. Dhe fill pas 3 prillit u kujtuan të thoshin, Vučić është kundër Europës, ne duhet të vendosim sankcione, potencoi presidenti serb. Miroslav Lajçak duket më i kënaqur këto ditë. Emisari Europian vlerëson se së fundmi ka progres në normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, pas disa lëvizjeve pozitive për targat e makinave, zgjedhjeve të reja në veri dhe çështjes së energjisë elektrike. Formimi i asociacionit vazhdon të konsiderohet urgjente nga ndërkombëtarët, të cilët presin që kryeministri Albin Kurti përmes kësaj rruge të zbatimit të mbri deri atje. Asociacioni komunave me shumicë serbe konsiderohet çështja kryesore për të zbatuar, ndërkohë që dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbisë është intensifikuar. Kryenegociatorët Besnik Bislimi dhe Petar Petković shumë shpejt do t'i kthehen angazhimit në bisedime. I dërguari special i Bashkimit Evropian për dialogun Miroslav Lajçak tha se këto ditë ka patur një sër diskutimesh dhe angazhimesh të holësishme, duke përmendur diskutimin me anëtarët e Bundestagut gjerman, të cilët tha se i ka njoftuar për hapat e ardhshëm. Lajçak të premten u takua dhe me ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Serbi, Christopher Hill, me të cilin tha se planifikuan hapat e radhës në dialog. Lajçak gjithashtu bëri thirrje të mos humbet kohë për zbatimin e obligimeve nga dialogu, për të mos e humbur rastin, siç tha ai, për avancim në rrugëtimin drejt BE-s. Për ndërkombëtarët ka një urgjencë që gjërat të lëvizin shpejt, ndërsa në Kosovë enden akoma shumë pikë pyetje. Këshilli kombëtar serb i Kosovës u bëri thirrje serbëve të Kosovës që të mos votojnë për listën Aleksandar Vučić. Serbia nuk duhet të ndalet në zgjedhjet e ardhshme. Ftojmë serbët nga Kosova të dalin masivisht në zgjedhje dhe të mos e votojnë listën Aleksandar Vučić. Çdo votë mbështetjes për Partinë Përparimtare Serbe dhe Aleksandar Vučićin do të ishte e barabartë me vetvrasje, sepse ai kështu do të autorizojë të përfundonte tradhtin ndaj Kosovës dhe Metohis dhe t'i linte serbët brenda e projektit Shqipëri e Madhe, thuhet në njoftimin e Këshillit. Kryesia e kësaj lëvizje vlerësoi gjithashtu se gjendja politike dhe e sigurisë së serbëve në Kosovë është katastrofike. Edhe pse populli është në një proces të rëndë emigracioni, askush nuk po bën asgjë për t'i ndalur këto procese. Në pozitën e keqe të serbëve ndikon dhe politika militante e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, politike e cila ngjall frikë te popullata e mbetur serbe, teksa më shumë se 40.000 serb janë larguar nga Kosova në 10 vitet e fundit, theksohet në thirrje. SNV-ja thuhet në deklarat i dhuron bozhurën e zezë të Kosovës presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić si shpërblim për pranimin e marrëveshjes së Brukselit, Washingtonit dhe planit franko-gjerman, si dhe udhërrëfyesit të Ohrit, me të cilat ata tradhtuan interesat kombëtare dhe shtetërore. Gjithashtu një mirënjohje tillë ju akordua simbolikisht edhe listës serbe në Kosovë.